Pas mbledhjes së fundit të kryesisë, ku ju informova për turin e takimeve në Washington, në Bruxelles dhe në Berlin, që do të ndërmirja, dhe pasi vendosëm, pasi morëm vendimet tona sa i përket organizimit të fushatës elektorale, mbledhja sotme ka për qëllim diskutim dhe vendimarrje në raport me dy çështje shumë të rëndësishme që kanë të bëjnë me procesin e zgjedhjeve të lira dhe të ndershme, garantimin e votës lirë si misioni themelor i Partisë Demokratike, si një interes jetik, shoqëror dhe kombëtar. Sot jemi dëshmitar të bllokimit total të integrimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Investimet e huaja janë bllokuar, ekonomia është në gjendje të mjeruar, askund nuk ka punë, shqiptarët po vazhdojnë të largohen masivisht nga vendi, gjendja e Shqipërisë është pa shpresë për të ardhmen. Dalja nga kjo gjendje është po kështu e qartë. Mesazhet i kam marrë në Washington, në Bruxelles dhe në Berlin nga përfaqësuesit më të lartë të politikës amerikane dhe europiane. Mesazhet janë konfirmuar nga rezoluta unanime e Partisë Popullore Europiane, e Asamblesë Politike të PPE-s, nga raporti i Këshillit të Evropës dhe dje nga rezoluta e kaluar në Komisionin e Jashtëm të Parlamentit Evropian. Dhe këto zgjidhje, kjo dalje e Shqipërisë nga kjo gjendje është e qartë. Kalon përmes zgjedhjeve të lira dhe të ndershme, kalon përmes luftës kundër krimit organizuar, kalon përmes largimit të kriminalëve nga politika, kalon përmes parandalimit dhe luftës ndaj kultivimit të drogës dhe trafiqeve të drogës, kalon përmes luftës ndaj korrupsionit qeveritar dhe padyshim përmes zbatimit të reformës në drejtësi sipas përcaktimeve kushtetuese. Kjo është dalja e Shqipërisë nga kriza ku ndodhet. Zgjedhjet e lira dhe të ndershme janë potencuar si kusht i patejkalueshëm për integrimin e vendit, dhe padyshim për gjithë pasojat pozitive që kjo ka për ekonominë, për shoqërinë, për punësimin, për të ardhurat. Por duket se rilindja e 1 prillit ka vetëm një qëllim: të ruaj gjendjen aktuale. Të ruaj me çdo kusht status quo. Ta mbaj Shqipërinë kështu siç është, me këtë politikë të pandryshuar, sepse kjo gjendje ju siguron atyre pasurimin dhe pushtetin. Pakica në pushtet është pasuruar në mënyrë marramendse. Ka siguruar miliarda përmes drogës dhe trafiqeve, përmes krimit, përmes koncesioneve dhe korrupsionit qeveritar. I ka siguruar vetes luks të pakufizuar, pushtet të pakufizuar. Dëgjoni dëshmit e ministrit Manjani, ish ministrit drejtësisë, për të kuptuar për masat e krimit, korrupsionit dhe degenerimit qeveritar. Që të ruajnë dhe të shtojnë pasurinë që kanë vënë, duhet që drogat vazhdoj të mbillet. E të mbillet edhe më shumë këtë vit. Duhet që balili me shok të vazhdojnë të punojnë të lirë, e të paprekshëm, që të sigurojnë trafiqe miliarda eurosh. Duhet që klientët e tyre të vazhdojnë të marrin tendera e koncesione prej miliardash e miliardash të lekëve të qytetarëve taksapaguesve shqiptarë. E vetmja gjë që garanton që të vazhdoj droga, të vazhdoj vjedhja, të vazhdoj pasurimi dhe pushteti tyre, është mbajtja e këtij pushteti politik me çdo kusht. E vetja mënyrë për ta mbajtur pushtetin është kapja, është shkatërrimi, është pushtimi i zgjedhjeve. Sepse zgjedhjet e lira janë fundi dhe do të jenë fundi i kriminalëve në politikë. Zgjedhjet e lira janë fundi
i koncesioneve miliardëshe dhe fundi i politikanëve të panginjur dhe arrogant të lidhur me krimin. Prandaj, me qëllim që të marrin peng zgjedhjet, që të asgjësojnë zgjedhjet, janë gati dhe kanë bërë gati nga një anë stokun e stërmadh të parave të zeza, të trafiqeve të drogës, të krimit, të koncesioneve dhe të korrupsionit qeveritar, dhe nga ana tjetër janë bërë gati të përdorin kriminalët për të kërcënuar votën e lirë, për të manipuluar votuesit, administratën zgjedhore, si dhe të përdorin median e kapur për të fshehur manipulimin. Ky është skenari i qartë në sytë e çdo shqiptari. Blerja e votës dhe mbështetja për vjedhjen e votës dhe kërcënimin e njerëzve të lirë. Ky është skenari që do të shkatërrojë të ardhmen e Shqipërisë. Të ardhmen e familjeve, të fëmijëve, të rinisë, të ardhmen e vendit. Këtë skenar tashmë e kanë denoncuar para medias edhe vetë anëtarët e qeverisë, si ish ministri i drejtësisë dhe ministri aktual i ambientit. Edi Rama, me ministrin e tij të drogës Sajmir Tahirin dhe me një kupol drejtuesish të korruptuar në krye të policisë së shtetit, kanë krijuar qark me qark në të gjithë vendin një rrjet kriminal të përbërë nga kriminal të rregjur, nga eksponent të njohur të krimit organizuar, nga ish dënuar për krime të rënda, nga narkotrafikant të skeduar ndërkombëtarisht dhe nga bandit të hurit e të litarit që kanë marrë për detyrë të blejnë vota, të dhunojnë zgjedhësit dhe zgjedhjet për llogaritë e Edi Ramës dhe të klikës tij. Opozita e zotron emër për emër organizimin e këtij rrjeti. Ndërkombëtarët janë ndjeni gjithashtu. Qytetarët në çdo qytet, në çdo fshat, njohin me emër e mbiemër bandën e zonës. Duke dashur të fshihet pas gjetjes fikut, Edi Rama ka shpërndarë këto skuadrone sa rreth vetes tij, sa i ka depozituar në xhepat e disa partive aleate dhe disa formacioneve që bëhet gati t'i lançojnë këto zgjedhje. Fshehja nga kjo qeveri e Escobarit Ballkanit, i kërkuar ndërkombëtarisht prej më shumë se një viti, ka për qëllim që bashkë me fshehjen e ortakrive që Escobari i Ballkanit ka me ministrat e kësaj qeverie, t'ju japi një mesazh narkotrafikantëve dhe banditëve të angazhuar për pushtimin e zgjedhjeve se Edi Rama me Sajmir Tahirin do t'i mbrojnë deri në fund. Droga prodhon para për të blerë vota, por droga prodhon edhe kushtëzimin e votës. Për qindra mijëra njerëz të thjesht, në vështirësi për bukën e gojës, për bukën e fëmijëve, të cilëve qeveria nuk ju dha asnjë mundësi për të jetuar me dinjitet, ndaj i thret si sklever për të punuar në të zezë dhe ju kërkon me kërbaç të japin votën, përndryshe nuk paguhen. Miliardat e koncesioneve dhe tendrave korruptiv që ju kanë dhënë klientëve të një rrethi të ngushtë nuk janë vetëm për luksin e tyre, por edhe për të hedhur në zgjedhje, për të kapur zgjedhjet. Pra, mbi mjerimin që kanë mbjellur në këto 4 vite, anë e mban vendit, po bëhen gati të lëshojnë lukuninë e krimit dhe lumin e parave të pista. Kjo është e vërteta. Që tani e dëgjoni e kanë ndarë hesapin e zgjedhjeve. I numrojnë votat, japin mandate, heqin mandate njëri tjetrit, nuk ka nevojë për votën e njerëzve. Nuk i llogarisin fare njerëzit. Pazare, parcela ku klonohen parti klienteliste që ndajnë si plaçk pasuritë e shqiptarëve. Dhe ky është qëllimi. Nuk ka më politikë, por ka luftë për plaçk. Pasuritë e shqiptarëve si plaçk. Prandaj zgjedhjet ju prishin punë. Nuk duan zgjedhje. Kanë marrë peng Shqipërinë, tani duan të marrin peng zgjedhjet.
duan ta marrin peng procesin zgjedhor që ta mbajnë Shqipërinë kështu siç është. Të mbajnë pushtetin, të mbajnë krimin pushtet dhe të shtojnë miliardet e tyre. Ky është skenari, kjo është e vërteta. Ne e dim, çdo shqiptar e di. Pyesni çdo shqiptar, jashtë kësaj salle, jashtë kësaj ndërtese, në këtë qytet dhe në çdo qytet të Shqipërisë. Dhe gjithë do t'ju thonë se kjo qeveri nuk do zgjedhje të lira dhe të ndershme, sepse do të mbajë gjendjen kështu siç është. Ky skenar mund, duhet dhe do të shmanget vetëm nga njerëzit dhe nga reagimi i tyre. Vetëm nga qytetarët e bashkuar dhe reagimi i tyre. Ndaj, jemi mbledhur sot këtu dhe do të mblidhem me forumet tjera të kësaj partie, sepse detyra jonë si demokrat është bëjmë gjithçka për të zgjuar, mobilizuar dhe mbështetur reagimin e qytetarëve. Për qenë zëri dhe mbështetja e tyre në çdo formë reagimi demokratik për të garantuar zgjedhje të lira dhe të ndershme. Këto nuk janë çështje apo interesa partijake. Zgjedhjet e lira dhe të ndershme janë interesa jetike të vendit, të shoqërisë, të kombit. Sa më parë t'ja presim rrugën të keqes, aq më pak kosto do të kemi, aq më pak do të dëmtohen jetët dhe ardhmja e vendit. Dhe sot është momenti që Shqipëria të ndahet një herë për gjithmonë nga krimi politik, nga qeverisja e inkriminuar dhe nga vjedhja e zgjedhjeve. Rruga që e nxjerr vendin nga kjo gjendje, të cilën kjo qeveri do ta ruajë me çdo kusht, është rruga e zgjedhjeve të lira dhe të ndershme. Zgjedhje tjetër nuk ka. Demokratët, opozita janë të bashkuar dhe të vendosur për këtë qëllim. Sot dua të ftoj partitë e çdo krahu politik, intelektualët, shqiptarët pa dallime politike, që të bashkohemi për të çliruar me çdo kusht shansin më të madh që demokracia ju jep qytetarëve, votën e lirë. Kjo është betejë, opozita dhe Partia Demokratike do të jetë në ballë të saj. Ju falenderoj për praninë mediave, ne do të vazhdojmë mbledhjen për të marrë vendime të rëndësishme dhe për t'u dhënë shqiptarëve mbështetjen e plotë dhe konkrete të Partisë Demokratike në betejën për votën e lirë.